Maraklia e futbolit është me Maraklin e futbolit, diku në kryeqytet. Kronin e kemi së bashku me Albert Bunjoakën, me cilin do të zhvilloj një intervist. Do e ndëgjojmë këtu edhe në studia dhe përbësoj gjithë shikuesit tonë që në ndjekin në këto momente. S'po humbim as një sekund kohë për e shë që është rahatu, diku në Gjelbrim edhe freskët pak sa jashtë, për e kaloj linjen të Kronin. Për shëndetje Shqipja, për shëndetje për gjithë shikus të Klan Kosovës, e veçanërisht për juve që një zgju prej filimit morën 7, qyshet se ke dhe Shqipja, gjatë gjithë jetës time kom qenë Merakli i futbolit, e këtu e kom një profesionist madhë futbolit, është i datori dhe arkitekti i rezultateve të cilat për i kurin sot ekipi jo nacional, të e marë parasysh se një përqindje e madhe lojtarve është skautu edhe është prua të prej këti personi, po flasë me trajnerin Albert Bunjoku, për shëndetje, zëtëri Bunjoku. Mirë më gjithë, sikroni, për shëndetje. Edhe na po jim super shpejt. Tregëm, kone fundit ke qenë ma shumë ofër ligave të Kosovës në përgjithësi e Superligës në veçanti. Cëllat janë ato pikat pozitive, cëllat e karakterizojnë sezonën e fundit? Po është të vërtetë, më nësë dhe mos këtë vetë këmë pasë me të vërtetë mundësimi për cilë ekipet nga ofër. Formati i ndryshimit ligës mendoj që ka dhonë rezultat pozitiv, nëse tani kemi 10 ekipe në Super League, edhe se që dim do më thonë në gëbjën se cilët ekip 4 herë me zveti takon, dhe kjo një fa forme ka ngrit nivelin e ligës automatikisht, dhe më kjo është ajo më mendoj që është një pjesa me mirë për dhe më bosë disa matja që këmë bosë që tempo e lojës apo ndërprejmet janë matë pak të se vitin e galumë. Mendoj që këtu kohë të bëjmë me organizimin, kohë të bëjmë me vedisimin edhe të lejtarëve edhe të ekipën përgjithësi, e mendoj këtu janë matë mirat të këti vitit. Për është që kohën e fundit disa ekipe, jo të gjitha kam fillu paka shumë me liru ma shumë apsira për lejtarët e ri. Realisht, a është modeli që dhëtë ndjekët në Superligën e Kosovës kjo që me ishpenzu për 1 milion euro të sil emrat arzhuar të futbolit për medalë në Europë? Definitivisht, disa ekipe kanë donë hapsin, mirë po jo mjaftu shumë, prapë se prapë. Mendoj që zhvillimi i ligës arrin form tjetër në momentin kër gjitha këto ekipe edhe kryon ekipin e dytë. Kumë qenë në adhuru si kësajnë edhe maherët prapë, mendoj që ka potencial, sidomos do të kujdesme për këta letarë të ri, cëllët në mes juniorve dhe ekipës parë nuk mund të gjenë vetën. Nëse arrit të bëhet kjo, mendoj që zhvillimi ligës definitivisht do të merë një hapë shumë të madhë edhe do të ndikojnë edhe të liga parë, pa dyshim. Mirë po, shpresoj dhe besoj që kjo atë me të vërtet ndodhë në të ardhën. Cëlla me ndonë se do të eshte politika ma e mirë e klubëve të Kosovës, a me ndonë se do të dojt të kushtoni ma shumë rëndësi pak shkollave të futbolit, të e marë parasysh se ekipet e mdhaja jo shpesher përdojnë lojtarët mirë, ose kemi edhe pak emra kemi që kanë dalë prej ekipeve të mdhaja të cëllat realisht, nëse e këshyrim prej volumit fëmive të cëllë të shkojnë shkollat e të në bësej që kanë pas mjaftu shumë materje për me kryu diçka interesantë. Po është absolutin, dhe më thonë që baza kryesore e një ekipës është Akademia e Futbolit, dhe ka dhe në Kosovë Akademi të Futbolit cilat prodhojnë lejtarë, mirë po ka dhe klubet cilat i blejnë lejtarët prej Akademive të Futbolit. Këto e në dy strategji ndryshme. Ajo ndoshta që, unë e këmë sekë ma herët, është me moment në pranimit Kosovës, ka qenë e pashmangshme dhe do tjetë e pashmangshme edhe për një kohë, ardhe lejtarë nga jashtë Kosovës. Edhe kjo ndikon me një faforme, nga se nuk është numri kufizum, edhe ndikon në hapsirën të lejtarë të ri. Mirë po, dikimi i saj është edhe pozitiv, nga se rritja nivellit ligës na bisedum për nivellin e ligës, dhe më thonë edhe pse në Kosovë ka nërë një numri madhë i lejtarëve, disa nga ta ndoshta me një mosh matë vjetër, mirë po, ka një eksperiencë në vete, nëse jo në aspektin sportive, ka në aspektin e mirësjeles, ka në aspektin organizative tjerë. Këtu duke përfshirë edhe disa për trenerve, kështu që mendoj që është e mirë, mirë po akademia po është baza kryesore zhvillimit një klubit edhe mendoj që do tjetë prioritet nëmër një në klubit. Cëllët janë ata hapat, konkret hapat e parë që do t'i marim për me vazhdu zhvillimin edhe sezon nashme, po flasë si federatën përgjësi po edhe si klubit? Po mendoj që federata ka bo një hapë mjaftë transishme me thash fillim, është kalimi dhe më thonë me një sistem 3 gara, ku janë 10 ekipe dhe nësot dhe më thonë
Edhe dy gjiro e kem, akoma nuk i dim kush është kampion, edhe pse gjasat janë moja të botë Prishtina, mirë po nuk i dim cilë ekip do shkon në garat Evropës, apo cilat ekipe do të bi nga liga. Edhe kjo e bën këtë garë shumë atraktive, shumë ma interesant. E për të intensiteti lojës, në ceka ma erë, që janë disa faktor, ndërta faktorit, dhe më thonë, ndërprerjes lojës është, dhe më thonë, është ma evident që ka qenë vitin e kalum se këtë vetë. Edhe kjo më gëzon shumë, nga se mendoj që ka të bëj krykpot me vendisimin e lojtarve. A kur jemi të ligat, po flasim pak më përgjithësi, cilë është dalimi mes klubeve të Superligës edhe atyre të ligës parë? Të e marë parasysh se sot e kemi edhe një ndeshë shumë interesante në mes të Dugazinit dhe Lapit. Qka me ndonë në bazë të karakteristikave që jo i keni evidentu gjatë studimeve tuja? A me ndonë se kanë mushknit mjaftush me ekipet e ligës së parë për më përbol me ekipet e Superligës? Po edhe liga parë është ngritje, mirë po kjo zakonisht gjithmonë është tash i kemi edhe dy ligat para. Edhe unë kisha thonë me siguri 2-3 ekipet e para, ligës parë, definitivisht kanë potencial të jenë pjesë e Superligës, për dyshe nuk ishin kanë krye të tabeles, është e logjikshme. Pastaj me marrë me analizu mirë edhe këto ekipe, do më thonë pjesa dërmuse lojtarë me lojtarë që kanë, do më thonë, në historiat nga Superliga, apo edhe kanë trenerë nga Superliga që ka qenë, kanë eksperiencë. Potenciale po, absolut është. Për marrë një shembull më konkret, te para 2-3 gjiro, do shta besë në gjithë e kemë, ne kemë di që besa po bjen për lige. Mirë po nuk është mendu që besa do t'i sjellë probleme edhe ekipe kryesore që pretendojnë të bëhen kampion. Do thotë kjo tregon që, do më thonë, një ekip me kontinuitet edhe me besim tek lojtarët e ri, gradualisht do të ngritet. Tash e mora besën si një shembull, mirë po mendoj që Dugazhini, Malisheva, ekipet tjera se lat janë pretendente për me hyrë në ligë, në Superligë, absolut mund të ballafaqohen me ekipet e Superligës. Praktikisht, Dallku ka potencial më shëndru në një ëndër të keqe për Batatinën. Dallku në këmë pas ish lejtare. Edhe, po, Dallku ka potencial definitivisht si trener, më ndoj që këto ka dëshmu, nuk ka nevoj me dëshmu. Mirë po, kupa gjithmonë është një loj, edhe është historinë veti, dhe më tonë është edhe psikologjike, potencial existant, dhe më tonë nga se te ke pas një rrugë për me mëri deri në finale, Dugazhini nuk është kështu që u zhumë në gjesë edhe e ka gjithë vetë në finale. Po brenda një finale janë dy ekipe, brenda dy ekipeve të pak të në letër është një favorit sepse loja nga të regën diçka tjetër. Qka me ndonë të qka do të nga të regën loja asat me? Po ashtu është, nga se Lapi dhe më të takon Superligës, mirë po edhe marat këmë të ekë si Lapi me të vërtet ka boni, ka disë letarë të ri, janë matë levishëm, ka intensitet matë natë lojës, ndoshta është një prej atyre ekipe që përmena që ma pa kondërprej me se vitin e kalum. Edhe është potencial, ka dhe më thonë është ma favorit se Dugazhini, mirë po prapë po këthejnë atë ajo është një finale, edhe është një letër për përfasim të Kosovës në gara evropiane. Dhe më thonë është shumë e rëndësishme. Më mboni shumë përshtypje fakti se jashta kamerave, kom dëgju shumë fjallë që Dallku ka deklaru se në qoftë se arrim deri në pjesën e dytë me pas rezultat barabart, atëherë do të amposhtim Lapin. Qka me ndënë sa janë interesant këto kalkulime dhe sa mujnë me dalë këto prapo këthejnë atë fillimit të e marë parasysh se pëllujnë me dy ekipet të cilat lujnë me nivellet ndryshme të garave dhe intensiteti lojës në këto dy lojët garave ndryshme. Por është aspekti psikologjik, normal, nga se kur e ki një favorit si që është Lapi, edhe nëse Lapi nuk arrin të shënon në 25 minuta, atëherë, edhe vetë besimet e Dugazhini fillon ngritet, pastaj hyn ato nervat psikologjike, cilat i bojnë ndikimin e vetë, sa dim të i trajtojmë, farë formë i trajtojmë, e tjera. Por që po, edhe është shumë e mundshme, nëse më në 25 minuta, akoma rezultatër 0-0, normal, hyn 25 minuta të fundit, edhe kjo lojë shumë letë mund të shkonë edhe me penalti. Kur jemi të dalja në garat evropiane, një ekip do të apërfatësoj direkt, ndërsa dy ekipe tjera do të lujnë në sistem tjetër të ri të garave. Sa e favorizon futbol në Kosovës kjo sistemi ri garave? Kjo lidhët pak edhe me ligën e kombëv. Në atë kohë, dëmë dhënë, kur është kriju ligën e kombëv, njerës nuk kam pas një hori shumë nojë, shfa forme e garave është. Është një letësim. Është një lecim për para fazës, para finale, thëmë,
kvalifikime të rregullt, ku do të ballafaqohesh me kundërshtar direkt klasit më të lartë, edhe është pak e vështirë. Tani të paktën e din që ki gara me ekipet ligës 59 deri në vend 55 në kampionatet evropian. Që do të thotë nuk janë ato top ekipet e Evropës, mos tham top të parat, po të paktën nuk të bjen shembull, ku bëdiu në FC Copenhagen apo diçka tjetër. Është më një hap më i mundshëm. Edhe kjo do të ndikon edhe në aspektin psikologjik, nëse të ngrit vetbesimin, mundësinë për fitore, në aspektin ekonomik po ashtu, nëse të jap mundësi me kalu edhe një xhiro tjetër, edhe nëse një klub cili do që tjetë për Kosovës, arrin të shkon me një fazë tjetër, në gjithmonë kumto që edhe ekipet e Superligës do të kanë përfitim për sajna, pa dyshim, edhe në aspektin ekonomik. Nëse ato të holla cilat miren prej ati ekipe, gjithsesi do cilën e për Kosovë. Edhe për fund, kisha pas, edhe që pak me ditë për punët e fundit, që është përshkan, kam dëgju që federatë është të punu shumë rrëdhë varit, a ka diçka konkrete rrëdhë kësaj teme, kur do t'a kemi varit në Kosovë? Varit është projekti më i vështirë ndoherë që është realizu, qoftë në aspektin ekonomik, qoftë në aspektin e punës, unë jam shumë i kënaqur me ecurit e punës, kumë se këdhe më herët se ka disa federata cilë kam punu 2 vite, 3 vite tëra, edhe madhe federata shumë të organizuara, cilat akoma nuk kanë arritë fazën finale. Na jemi me një proces shumë mirë të punës, nuk kësha dashtë dalë me një datë, nga se jemi ku pandemije, edhe një penges me fështirë të ashtymë procesin, mirë po kemë të bojë me një edukim, licencim total të referve, të operatorve, teknologjik, të infrastrukturës, do më thonë është me të vërtet projekt masiv. Edhe thomë drejtën fillim si lider i projektit, fillim e kumë pas një farë njëria për varin, mirë po gradualisht me ecurinë e kohës e kumë kuptu që është një projekt gjigant. Edhe jam shumë i kënaqur që federata, konkretisht kryetari, më ka shtim politik edhe prioritet të projekte, nga se do të dikoj domosdoshmërisht në saktësinë. Ose vore është gjithmonë na duhet më kuptu që refert gjithmonë kanë më gabu. Edhe vore nuk na zgjidh neve gjitha problemet. Nga se problemet duhet zgjidhen prej vetvetes. Mirë po saktësinë e gabimeve apo saktësinë e referimit e rrit. Edhe kjo është dëshmu. Mirë po edhe një fakt tjetër cilën unë të pak nuk mendu që ndikon negativisht është edhe ndërprerja e lojës. Vore domethënë për 90 minuta, 1 minutë e ndërprerin lojën. Edhe kjo është ajo që është, domethënë, duhet njëherë me kuptuar që varri nuk e ngadalson, nuk ka shumë ndërprerje. Nga se në protokoll janë 4 momente në cilat varri do rënë edhe kur gjë tjetër. Kështu që me kalimin e kohës mendoj që shumë shpejt varri do të hyjë ligë. Tash kjo shumë shpejt, a do të jetë mas një viti, dy vite apo një muaj apo një javë, unë mendoj që njerëzit duhet me hiqë këtë pjesë, nuk është më rëndësi shpejtësia e varrit, por është më rëndësi saktësia e varrit. Ka të bëjnë fund-fundin, ka të bëjnë me licencim. Kur flasim për saksi dhe për efikasitet, mu kujtu edhe një fjallë tjetër, edhe mu kujtu që ka pas plot trajner të cilët e kam provu vetëm prej Shqipëris, edhe nuk kanë qenë shumë sakt dhe efikas në këtë ligë. Qka ju ka mungu atë në Liga e Shqipëris, nuk është ligë e dopt në krasë me tonën, ata nuk janë njerës të pa dëshmum ligat e ku kanë militu ma herët mirë, për qka, cilë është elementi që po ju mungon edhe po ju pengon Kosovë një të në kohë? Kam një eksperiencë për me zotit Tord Gripe dhe Riksonit, dhe më thonë në rekomandime për ty në gjithë mund kam poshqip, nëse shkon me një ligë, cëla ligë dhe tjetët, në Japonisë, apo Kinës, apo ku me di ku tje, mirë është me kuptu mas pare kulturën, me kuptu rëthona si onë, dhe pse na jemi njëti popull, mënyrën organizative në sport mendoj që kemë ndryshe, nga se Kosova ka trashëguar pjesën prej Jugosllavisë, përderisa Shqipëria e ka pas mënyrën e vetë. Edhe këtu mendoj që janë disa pengesa të ndryshme apo vështirësi, të cilat Liga e Shqipërisë është më e fortë se Liga e Kosovës definitivisht. Mirë po, kjo nuk do të më thonë, nga se ti mundesh më marr edhe një trener prej një lige shumë më të fortë, unë mendoj që kemë pas vështirë në Kosovë. Kjo nuk do të më thonë që ai është trener i dopt. Absolut jo. Mirë po, është shumë i varën për informatave, është i varën për sa një fligën, formën e lojës, gjitha ato proceset. Kërë që nuk është e letë, dhe mendoj që të armën do të shumë, ta shkem polet kësi trenera për Shqipëris, o mendoj që kemi po trenera të venëm tjera. Edhe kjo është e mirë për futbol në Kosovës. Edhe pse po kritikohet, mendoj që është e mirë nga se sjellin me eksperiencë në vete, formën organizative, formën e lojës, pregaditjeve, etjera, edhe është e pashmangshme. Sa janë
përgatitur trajner, trajonal, për me pas sukses në garat, për shembull, kualifikimet për UEFA Champions League, cilat do të merë pjesë Prishtina, kjo krejt e fundit. Po çdo vit që kalon të merë një eksperiencë. Mendoj që rezultatet e Dritës, e Prishtinës, e Feroniklit, gjithë ata lejtarë apo trenerët që kanë qenë pjesë e këtyre gorave, kanë marrë një eksperiencë vetë, dhe ajo eksperiencë u shpërndo. Nga sa të lejtarë që kanë qenë disa prej tyre, Feronikl, sot i kinë për klube tjera. Kjo eksperiencë ndohet në vetë, mirë po UEFA Champions League është hap në vetë. Unë mendoj që Liga Kosovës ka potencial mrena ndoshta 5 vite, 10 vite, pse jo, me një projekt mirë, me të vërtet me realizu, me mri një kualifikim, ndoshta në ligën e evropiane, në grupe, ashtu si që ka qenë Shkëndija, shemull, mundet me mri, mirë po në vitet një kohë gjatë, edhe një projekt kohë gjatë i mapë. Faleminderit që ishe pjesë orës 7. Faleminderit me knatësi. Atëherë shikues të orës 7, në pota knatësinë, a me bisedu pak me Albertin. Kjo është një vend shumë i mirë ku jena për momentin, për deri sa na e vazhdojmë kafën tonë, lojmë shoqërinë e Shqipës, edhe shihemi me një profil shumë interesant shumë shpejt. Ciao, ciao.